Çështja e shëmbjes së teatrit ka shkuar në dyert e prokurorisë një ditë pasi presidenti Ilir Meta depozitoi pa dinë në gjykatën kushtetuese kundër vendimit të qeverisë për kalimin e pronësisë së kësaj godine tek Bashkia e Tiranës. Alianca në mbrojtje të teatrit pa diti në prokurori tre inxhinierët që kanë hartuar akt ekspertimin për shëmbjen e teatrit. Aktivistët në mbrojtje të kësaj kauze kanë qëndruar gjatë gjithë natës para teatrit dhe vijojnë edhe gjatë ditës së sotme. Do të kemi në këto momente një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin e Euronews Albin Ronaldo Saljani, i cili ndodhet para teatrit kombëtar dhe do të na njohë fillimisht me padinë dorëzuar në prokurori. Ronaldo, të përshëndes edhe një herë, ku fokusohet padia e dorëzuar në prokurorinë e Tiranës nga Alianca për mbrojtjen e teatrit? Atëherë, Bruna, është një akt ekspertimi i vitit 2018 dhe një akt ekspertimi i vitit 2020 dhe konkretisht i majit të vitit 2020, pra i vetëm para pak ditësh në datën 13 maj, Instituti i Ndërtimit pretendon se ka bërë një akt ekspertimi tjetër, të cilin ja ka paraqitur Bashkisë dhe mbi bazën e këtij akt ekspertimi, Bashkia ka marrë vendimin që teatri kombëtar nuk mund të restaurohet dhe duhet të shëmbet. Por aktorët pretendojnë se asnjë nga inxhinierët nuk ka qenë i pranishëm gjatë kësaj kohe në teatrin kombëtar, pasi që prej datës 24 korrik të vitit 2019 ata janë në ambientet e teatrit gjatë 24 orëve dhe gjatë muajit maj ata shprehen se asnjëri prej këtyre inxhinierëve që kanë vendosur firmën në këtë akt ekspertimi nuk ka qenë i pranishëm në ambientet e teatrit kombëtar, pra ata kanë falsifikuar firmën e tyre. Kanë falsifikuar aktin e ekspertimit. Sipas aktorëve, i gjithë akti e ekspertimit i datës 13 maj 2020 është i njëjti me akt e ekspertimin e datës e vitit 2018. Por në akt e ekspertimin e vitit 2020, pra në akt e ekspertimin e dytë, inxhinierët shprehen që teatri duhet të shëmbet, në ndryshim nga akt e ekspertimi i mëparshëm në të cilin ata nuk e jepnin këtë vendim. Për këtë arsye, aktorët dhe pjesëmarrës të shoqërisë civile, pjesëtarë të shoqërisë civile e kanë depozituar ditën e sotme në prokurorinë e Tiranës një kallëzim për këta tre inxhinierë që kanë vendosur firmën e tyre dhe nuk kanë qenë sipas aktorëve asnjë ditë për të verifikuar gjendjen e vërtet të teatrit. Po, Ronaldo, ndërka që ke mundur që ke tentuar që të marrësh edhe një prononcim nga ana e Bashkisë së Tiranës lidhur me vendimin e djeshëm që ka dalë gjatë orëve të mbrëmjes. A ka patur ndonjë reagim dhe çfarë dihet për mbledhjen e paralajmëruar për ditën e hënë nga ana e Këshillit Bashkiak? Po, Bruna, zyrtarisht, Bashkia e Tiranës nuk ka dhënë asnjë informacion. Unë jam drejtuar zyrës së shtypit të Bashkisë së Tiranës dhe nuk kam marrë gjatë ditës së sotme asnjë informacion nëse kjo mbledhje është mbajtur apo jo ditën e djeshme. Dhe gjithashtu në faqen e Bashkisë së Tiranës, në seksionin ku publikohen vendimet e Këshillit Bashkiak, ende nuk është publikuar vendimi i Këshillit Bashkiak ditën e djeshme. Por burime nga Këshilli Bashkiak, anëtarë të Këshillit më kanë konfirmuar se kjo mbledhje është mbajtur ditën e djeshme nga ora 14 në orën 15. Ka qenë një mbledhje që është mbajtur online dhe antarët e Këshillit Bashkiak i kanë dërguar votat e tyre me email, pra janë 60 antarë të Këshillit Bashkiak të cilët kanë votuar pro shëmbjes së teatrit kombëtar me email. Gjithashtu një ditë më parë, në datën 13 maj, kanë qenë në komisionet e Këshillit Bashkiak, kanë qenë disa dëgjesa me drejtorin e Institutit të Ndërtimit, zotin Agron Hysen Liu, dhe me drejtues të Institutit Monumenteve të Kulturës apo Komisioni Monumenteve të Kulturës pranë Bashkisë Tiranë, i cili ka dalë në përfundimin se Teatri Kombëtar nuk është një monument kulture dhe gjithashtu sipas raporteve të komisioneve të Këshillit Bashkiak, teatri është i rrezikshëm dhe duhet prishur edhe sipas raportit të Institutit të Ndërtimit. Gjithashtu do të ketë edhe një mbledhje ditën e hënë ku do të prezantohet projekti për teatrin e ri kombëtar, por nuk kanë dhënë ende detaje as Bashkia e Tiranës dhe unë nuk kam mundur të mësoj dot ndonjë detaj nëse kjo mbledhje e Këshillit Bashkiak do të jetë online siç ishte mbledhja e ditës së djeshme apo do të jetë një mbledhje ku këshilltarët do të jenë të pranishëm fizikisht në ambientet e Këshillit. Ronaldo, të falenderoj për informacionet që përcollet drejt për drejt nga Teatri Kombëtar dhe le të ndjekim dhe disa nga prononcimet që ka dhënë për mediat, disa nga përfaqësuesit e Aliancës për mbrojtjen e teatrit. Të vendosësh prishjen e objektit, së pari 3 nga 5 inxhinierët që kanë firmosur këtë akt as nuk kanë qenë asnjëherë në objekt. 3 nga 5 inxhinierët që përkatësisht janë, mund t'ja them emrat besoj, janë zoti Artur Asantare, zoti Olsi Nuna, inxhinier të dy,
dhe arkitekte Albarina Kola. Janë me funksion përgjegjës zoti Artur dhe dy specialist përkatësisht në Institutin e Ndërtimit. To tre specialist, që janë dy inxhinierë dhe një arkitekt, kanë propozuar Bashkisë Tiranë dhe Këshillit të Bashkisë pikërisht shëmbjen e objektit të teatrit kombëtar, pa ardhur dhe pa e konstatuar objektin në tërësinë e vet. Kanë arritur në konkluzione që nga ana teknike normalisht duhet kishin ardhur ta kqyrnin minimalisht. Dhe këto nuk janë as pjesë e aktit të 2018-s, janë totalisht jashtë atij akti, nuk kanë qenë firmëtar të 2018-s, janë të futur rishtazi, është shumë e dukshme që janë tërësisht të përdorur ose të vetë ofruar për të përdorur. Ne kemi marrë dokumentat nga arkiva e shtetit, është me një sistem të rregullt konstruktiv betonar me kolona në hapa 3 metra gjysmë dhe 2 metra gjysmë sipas zonave. Ka trar të ndërthurur betonar me dhe trar druri dhe çatia është e mbuluar me konstruksion druri. Pra është një shkelje shumë e madhe. Ty pashi kishte firmosur drejtori i teatrit Vlorës që në fshehtësi të plot është kunati i ish ministres Kumbaru që pas ka ardhur shef i kulturës në Bashkinë Tiranë. Inshallah po shkoj edhe unë shef kulturën Kukës, se çdo unë atje unë le rri në Tiranë. Pra, janë të gjitha këto gjëra të cilat tregojnë edhe njëherë se me çfarë pushtetit pa merituar, të pa votuar, të pa ligjshëm kemi të bëjmë.